Kur flitet për kishën protestante, s'mund të mos përmenden 95 tezat e krye reformatorit të krishterimit Martin Lutheri, i cili u lind në vitin 1486 në Eisblen dhe vdiq në vitin 1526. Kisha protestante u shfaq në horizont me bërjen publike të këtyre tezave, të cilat u shpallën në derën e kishës së Wittenbergut më 31 tetor 1517. Prandaj edhe sot shënohet 31 tetori si dita e reformacionit. Kishte edhe disa figura të shquara të teologjisë krishtere, të filozofisë dhe të rilindjes evropiane, të cilët me një mënyrë ose tjetrën i kishin shfaqur kundërshtimet e tyre kundër dogmatizimit katolik të asaj kohe, por ishte vetëm Martin Lutheri ai që me anë të 95 tezave të tij të famshme, doktrinalisht po jepte përgjigje për të gjitha devijimet e krishterimit mesjetar. Martin Lutheri, pasi i vendosi këto teza në kishën e qytetit të Wittenbergut, la porosin se do të kthej pas 3 ditësh që t'i mbronte publikisht këto teza. 3 ditët ishin simbolik biblike dhe kishte kuptimin e ditëve të ringjalljes së Krishtit. Me këtë, analogjia ishte në ringjalljen e kishës së vërtet krishtere në parimet ungjëllore dhe në parimet e kishës së hershme krishtere, para se ajo të romanizohej ose helenizohej. Vizioni Lutherit në këtë kohë nuk ishte që të bëjë një kishë re, por të reformojë kisha ekzistuese, pra kisha romano-katolike, por ky ishte një proces i kot pas mbrojtjes publike, sulmet dhe ekskomunikimi erdhen nga papati. Prandaj u mbajt kuvendi i mirë njohur, i cili përfundimisht e shpalli kishën protestante në vitin 1524. Kishte edhe shumë figura të tjera të njohura që vazhduan reformacionin evropian dhe filozofinë e tezave të Lutherit, si për shembull Calvini, Kvingli e të tjerë. Në vitin 1876 u themelua kisha e parë protestante ndërshqiptar dhe kjo filloi në manastir. Pastaj në Korçë më 1892, në krye me predikuesin e popullit shqiptar Gjerasim Qiriazi dhe motrat e ti, Sevasti dhe Parashevi Qiriazi.